nispon pëlqen shumë kjo pamja këtu, edhe me Andin po nisim po shikojmë se çfarë ngjyra i marrim këto të tjerët. Na shkoni poshtë, çfarë ngjyre mendon ti Andi? Lodh, verë, gjitha. Ta bëjmë ngjyra ngjyra, po? Nuk e di, po mos se kam vendosur, po përshëndetje, se mos ju kam përshëndetur fare, sot dhe të mandi ka dalë sot. E kemi vënë aty dhe na gjatë me të sigurimi në emision. Mirë më njësi vjen, sa po editova video, ne hodha të gjitha, erdi posta si e patë, edhe të tëra me radhë. Tani do bëj diçka për të ngrënë, do bëj një salat me qiqra, me pak salmon që ka ngelur, edhe me salat. Edhe kështu editova video, nuk është se u lodha shumë, por si kur kam si dhimbje barë, ku nuk e di që kam ndërstu mi cikli. Jo, cikli ku një ku mu. Po, sot që nga një dit shumë e bukur, dhe ua trekoj tani direkt, shpinë e shkundëm dje bashkë me Andin, që shpoj kemi lule, të vëdhe lavas të vidjen si janë një cajen që jam po për të lajmë, po bëj dhe një video për një bashkëpunim për Johan, që është një brand robash, kjo është outfiti im sot, kjo është kanatjerja që mora tek Zara, që koni sa bukur rriktu, e kam shumë qef këtë jakën, se më tregon shumë të dobët, edhe pse nuk e se jam në një e dobëta dhe jeta, edhe pse nuk e recipetat këtë këtë keqe. Po da dhe këtë si për të cider, gjinset e hëmës që kanë këtë kështu, plastikun, për mua që kanë qikë bark, janë shumë të mira. Edhe kjo është veshja për sot, që besoj se do dalë poshtë në qytet në hërde, sa andi ka shumë dhimbje fytin, nuk e di që ka ideal që është pa qef, ka pasur edhe këto di, edhe di e kishe shumë këpuntje, shumë lodhje, mendoj se po i vjena një viroz anash, e që da shmërzitur pak se da gjërimin se ka mbajtur do të ka që me vërte keq, që këshun e ka hap pak edhe mërësia nga Johan, vjen keq kur e shumë fashtu po të t'i bëj, edhe tani do bëj buk për të ngrën, edhe do merëm që do bëj videon që ju duhet ta keni parë kur është edhur ky vlogu. Kjo është situata e dhomës time. Për pizun të të mirë që s'kam hetë në mbërde. Edhe ka dalë shumë e bukur si dhomë, po njëse dhe po më pëlqeni e zakoni shumë. Tani ka ngellu vetëm të rrgullojmë komedinat, si do i vëmë gjërat, si do i rrgullojmë. Edhe të marim komedinën e madhe që jo kam shpikuar të vej aty. Mi si po presë që të mbarojmë. Edhe këto ja stëkët, do i kito marë edhe për të dhoma, kur ti ki prap të Ikea. Dhe ja ku erdi Andi, Andi është kaput. Po, Andi është të mundur. Andi është pa qef. Sinqerisht. Përshëndetje i e bote. Sinqerisht nuk ka qenë mirë. Erdi i gjumë, si ju tha, shushtri. Nuk është mirë pare. Se di pëse po. Po, smira nuk e loj që pëse më dim pako mua dhe këti nuk e mirë. Andi erdi pako, Andi erdi pako. Ta shama në po. Kur të thush, Andi erdi për ty. Për së të vikurë e ditë. Por shumë falim dirë që po bëni kaj shumë subscribe, edhe pse të gjithë më bështis një Andin, nuk më bështin. Si vina gjitha i shpia ju vazhdojnë dhe. E di se për në gotë, sta po të bëj subscribe, dhe nuk ja pleve Andit në regjilin, da u që subscribe, për së bëj për zonë. Go girls! Për së bëj që i zëtë këta. Ti nuk e shikon video të mija. I zëtë ka. Ti nuk e shikon video të mija, se më kam të në diqka pastari. Se di, se di që ke përnë. Po se, unë sa kam sajrë nga puna, burë kam cafa ti kisha dhe fjetët dhe... Jo, nuk e shikon kur video të mija, nuk e shse... Po më nëjë shumë dhe me... Shikon vetëm pjesët që ka dalë vetë. Po një në të shafat dhe... Ha di gjuat?
edhe unë sot jam marrë me haulën. Po, kishte haul. Pas shumë posa të ndosht. Edhe kam akoma një haul tjetër për të bërë. Kam një postim për Insta për të bërë. Nesër duhet të kem shtrase. Edhe kur unë një kja ti e burri, ti bje pika. Së ndje e njëri për zirë. Se ikin legët shumë bimë mesajë. Tërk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 
minus. O është nejgjë. Minus kashte. Minus kashte. Edhe po dalim ta shetikim të marim tjesë në qka të vogër, nuk është të kemi nëjnë pasar. Kemi plot gjora, po tjesë në më kumbra nga më danë. Po, pa të shumë, pa dame që... Po, pa dame. Pa dame të ende. Do marim e gjotë të vogër edhe do vim prapsh. Se kam pin durandin që të vim e mua të marketit, se tha që do loj budaliku që ty të ka pësyrit e do duar që ta blensh, nuk do bëjas miminka. Miminka të mund t'i pëj pa dashi, thash. Nuk është se më gënjë me qërë se nuk do përta me shku vetëm, ta shpikive dy. Për zotë, nuk është se du me i gjo. O, më në shatëri në shpise i kive. Në vërta? Jo. Mirëmëngjesi. Sa po piva kafen, te filxhani im preferuar dhe më i bukur, që është ky i Depot. Kam veshur outfitin nga Rioja, nga HM-ja, edhe varsen që kam nisë mos ta heq fare, se më kam armalli shumë për motrën. Vura edhe këto upsat që i kam arte te kamaksi. Edhe jam gati se do iki deri në qytet sot. Shikon edhe qik barfun tim që do njërë të mbajmë djetër, si për njërë të mbajmë djetë, për kush ma në djetë, asë njëri. Vura dhe syset se sot kemi një ditë shumë të bukur, kemi djel, edhe kjo kendi këtu është këndimi preferuar në shpi me këto lullet këshu. Do iki deri në qytet se duat marrë diçka për këto thojnët që jam bërë kështu. Duhet i këtë marrë një limpë, kam 2 vjetë që është hera parë që shofë thorin tim dhe thojnë ka ishte shkuar tërë. Edhe nuk janë dëmtuar haj shumë sa prisja, unë të dëmtoheshim pas 2 vjetë është që i bëmë vazhdimisht me gjelë. Si mund të shikoni janë ngrënë shumë, por do i këtë marrë një limpë, do marrë ndoshta dhe ndoj një manikyrë, nuk e ka vendosë akoma, sepse një mundje më thotë që tiki në qytetit dhe tiki të Douglas të marrë një set për t'i bërë thonjt me manikyrë gjelë në shpi, por unë do këthehe me datë 13 prill në Shqipëria, e do ngellet këtu, ndoshta e marrë kur të vi herën tjetër për fare, do më thënë, jo këse radhe, nuk e di, duhet marrë një dy gjëra të tjera të këtë moja, poshtë në qytet, duhet i marrë andit i latë që për fytin, se e ka super cash, duhet marrë ca vitamina, po më ndojt marrë ca vitamina D, edhe ndoj një gjë për andin që po ndjetë ka shumë i lodur, edhe ka ishte një po i direkt në qytet, dhe do marrë edhe një self-tainer, do më thënë një vetë nëzirës për trupin, këto ka ndërmund të i këtë marrë tani në qytet edhe pastaj të vim në shpit vazhdoj me videot. Ora, duket si kur është herët, por është 12, duket si kur është mëngjes, por është 12, unë kam grënë mëngjes, hëngra kosë me lëre shtrydhe, u vesha, si e shikoni, lava fytyrën me produktin tim të preferuar ever, që është Foreo Luna 4, këj produkt bënë mbrekullin, fytyrën e kam super rahat, super mirë, edhe akoma nuk kam njësëm që të përdorë surumin e rej që me erdi, se të nëti bë një rjel të spara, edhe pasaj të njësë të përdorë, se më duhet, si duke që sëllë bashkëpunim, kam detyrime për t'ja bërë të tila gjëra, edhe kash edhe direkt të njësemi për qytetë se dita që nga perfekte. Ndo shta i ki pindu një smoothie poshtë, për s'ma të më dhja se jam shumë full, nuk e di kafe në kam pi, qita, edhe ropat këtu që janë nga ishme perfekte që misë për pres të viverë.
Sorry, t'ju tregoj çfarë mora para se të vendos në përvende. Mora një manikyr. Pas gjithë këtyre viteve që nuk përdor manikyr, kam bler manikyr, sepse situata është keq me thonë një themi. Mora një si kjo, manikyr ishte 2 euro, kjo është 50 cent. Pastaj mora një lim thonjsh, 1 euro 50 cent, shkoni sa e bukur. Pastaj mora një kështu si tip dorashke për të vendosur kët krem nxirës për trupin, më duhet për të bërë një ca filmime që të ngjaj të pak nëse kam marrë në plazh. Mora një llak për flokët nga Gliss. Mua më pëlqen si firëm kjo një dy herë që kam përdorur, që kështu ta shoh si do jetë llaku i tyre. Mora pastaj nga L'Oreal, mora kët për flokët anti-freeze, edhe mora dhe nga Bella Balea mora një krem trupi, kjo ka aromë fantastike që kam ndjerë. Perfekte. Edhe këto ishin çamurat e dëmoja. Kushtuan, sa e kam bajt, mora rrëva të vja pikët, 18 euro 20 cent të këtë dëmoja. Pasta isha në apotek, në farmaci, kushtë do vinë në Gjermani, apotek, i thonë farmacis, një fjallë pa lidhje fare për mendimin tim. Mora për andin, mora gripostat, që ma keni shkruaj kërë, jo, këto janë për frytin, të janë kokra për frytin, këto ishin 10 euro e 50 cent, edhe gripostat, që pëse se ka qenë 13 euro, se që ishë dyja këto kushtuan 14 fare. Të dyja këto kushtuan 25 euro e 50 cent. Shumë shtrenjë ka një lachet këta. Do më thënë, unë i krasëm i ato në Shqipëri që kushton një pakë për e stamon 2 euro, po ka 200 lek, po ka dhe këtu për e stamon që kushton 2 euro, që jasë i është gripostadi. Bërë mirë të marë, sepse në përbërtja është kejsh. I dhe më shumë fyti, ka dhim bje kështu, ka dhim bje ashtu, që këshumë. Edhe këto janë karamelikat. Këto, edhe i këm 50 euro. Tani të ndorohem edhe të vazhdoj të bëjt që këthonë se po ju urej këshu që shikam. Ja edhe thonjt. Në një wow skandal, por skandal shumë herë më mirë se që ishin. Dhe po dalë për sëri, se duat t'i kete të hot banofi, duat të tërgoj diqka për në Shqipëri, dhe kërëja, që kështu po nëzitoj a kodë, se sa po më latra në vaja, tani do pres tjetërën, edhe do i tërgoj të këpati travel, që shumë t'i ikim atje ku janë autobusat për Shqipëri. Dhe nuk bleva asi gjë, se nuk dola për të blerë, po dola vetëm për të quar e asa të porosin, edhe tani hëngra dhe noodles që ishin spektakl shumë të mirë. Hyra pak të zara, fute pak kokon të gjitha, por sërë se ma bërë zëmra bau për asë një, dojë dhe pak të mango sa të buzin, jo, të kisot, tramvajet ashka dhe 5 minuta të vinë kalë për e begu. Ja ku erdhëm në shtëpi, erdhi dhe andi dhe të qita, i kemi bler një këshu lindor, në e që e ka shumë qef, ka të në që nuk i përqenë pare qëkollata lindor, po këto ishim bu me oferta 1 euro 20 cent, edhe më thash, po marrë një për vete, po marrë një për andin, ka edhe zile, do ja vë këtu të varësja, se ma humë shumë shpesh. Kur dali këshu dhe ndjega zile, a? Po, e bje zile, a këshu edhe unë e gjej andin. Se ku është andin? Urdhëro anti, mund të provosh lindorin në datë të re. Dhe ka që blej valjore, se po më zihën mundja se hodha një foto në Instagram me një palë polo, merë pak telefonin tim të tregoj se s'fohan të treguar, që i pashtë të ka maxi dhe ishin vetëm për 35 euro. Ato aluminat? Ato aluminat, shu si këllë, qanë? Kush aluminat? Aj, jo vëthët.
Se pa të ishin në ca? Këto në nga bëth, to për këto. Se Zara ishin 13 euro, por nuk... Këto më ngele në mundje. Prejt më zdalë nëse të fokusohat. 20 drita në dalë. Këto polot. Se duhet të një me dritë fi? Që ullë dritën? Po. Këto polot më ngele në mundje, për 35 euro dhe antë nëse dhe në kam shtrasë të mi plej, se më përtoj të kinë në kam shtrasë, ose më shakt qaj 6 euro shinë e tramvajës që ti kinë në kam shtrasë. Nështë të marrë. Ok, dhe më shtë. Po nuk i kam plohuar. Për zëmë, a isha të? Ska gjë mirë ti se i kthej, po nuk më bën, se kam 14 ditë. Po, shkëdhe një kohë shtrasë ti kthej. Po jo vetë vetë, pas kam 14 ditë kohë ti kthej. Edhe ande na ka bler një gjë për shtëpinë, një gjë, shpejt e shpejt se kemi shumë kohë. Na ka bler pirun thik, edhe rrugë vogël. Nuk e kuptoj ti këto setet kush i vë këto thikat. Kemi 6 si këto, dhe 6 tash. 6 ore. 4. 6. Se nga po të vendosim bas tani së tyre tani? Sa le? Se vese, që e kësi. Nuk e vese da përshkin shka memoria. Na 4 kemi setin e pjatëve, na 6 kemi setin e lukve, pyrrymve, edhe lukve të vokla, edhe thikave. Setin e kemi marrë 30 euro të oto. 6 pyrrymve, shvi? Po, setin e kemi marrë 30 euro të oto, kurse këti ka marrë andi. 7 euro të që të bo 6 e kishim bo me ofert. Po, ka kohë që zbret aja? Sërse isha na një kemi 6 boli kishim si pas standardit tim, po si pas standardit të andit nuk kishim një aftushëm. Edhe kështu nuk. Kujde si ka në mbaro. Mu që që. Fi pas kam një me 6 setet. Me 4 i pas ka setet. Me 4, po. Po, ne kemi me 6. Nga ka pash me 2 me 6, të bëmë ti se kemi 4. Që në kanë gjësit? Mu se se më po që e kanë si material. Po, hajde të kemi. Luga që në ka qik me madhe se... Se lugët e se kojshme. Me pas pisë shumë madhe. Madhe të dojmë që më shtri nga goja. Shizë e madhe. Më shtri nga goja. Edhe këto, tani do shikojnë Big Brotherin. Qarë sot? Shëllon së të bëmë? Që marrë të të shpyrë tim, dhe shpyrëja i më të të. E të shofim viku, nuk të hitë për një dush, të përdor produkte të rinë, që ka marrë, edhe duhet marrë edhe një raftë, që a i du të marrë edhe të doma. E për shëndetje sot, kam të ditë që nuk kam filmuar, sot gjithë ditën edhe dje, vendosa që ta bëj pushim, thash, që ku në marrë dhe këtu në Gjermani që bëgati fix 2 muaj me datëm 5, nuk kam dalur asë një ditë së filmuar, qëto ditë kam filmuar, që kështu dje thash po e bëj një pushim të vogël. Dje nuk kam bë asë një gjë, asë nuk dola asë një gjë, bëra grosh, bëra fasule për drek, më kështë e bajtë mundja pashme antin, kam bëj shumë fasule sa kam me të për sot, sot vesha këtë blunzen, kështu të bukur me një kanatjere poshtë të edhe, e kam bëj dhe me super puder kanatjeren, hajtë më. Edhe sot nuk është se kam bëna i që interesante, rrgullova pak dhomën, rrgullova pak kuzhinën, edhe kam bë self-tan, kam bë atë vetë nxirjen, por në ca vënde e kam lënë shumë që diqëm, si për shembul këtu, shikoni sa është nxirë krau këtej, edhe këtu nuk e ka kapur, ku tjetër, edhe të këmbët, edhe bëra dhe dush që të me iki, por nuk ikën. Të atregoj, a shta e që pleva, po të atregoj që bën të efekt dhe bën shumë efekt. Tani unë nuk e di kur do iki kjo që të jem e bardë prapë, shikoni sa shumë. Këtu është njëra ime, këtu është njëra kështu. Por më shkon më shumë me zeza. Edhe gabim tjetër e kam po të gishtat e këmbëve dhe aty e njëta gjës si këtu të duart, se duart arrova t'i bëja. Mësak disa pjesë i bëra, edhe ajo e L'Orealit është spektakl, ti marrë tani dhe t'ua tregoj këtë të dyja që janë super të mira dhe ua këshiloj. Për nxirje është
Kjo e dëmës, ishte shumë mirë, dhe në qëfse jeton një këtu në Gjermani, ose keni dëmët të qyteti juaj, kjo ishte vetëm 2,50 € në qëfse nuk ka bohem, sepse ishte me 2 matësi, kjo që ka unë ka marrë ishte vogël, 200 ml, thash ta provoj një herë, pastaj ta shikojmë se si rri, përveç asaj bleva dhe i dorashkën, se nuk është aplikohet me dorë, dorashka është kjo, brënda është si me last, si me kështu, si plastik që mos e të përdoj produkti, është shumë mirë, unë i jap një notë shumë të mirë, betëm se, kura aplikoni, unë u lava, bëra dush, bëra dhe scrub, edhe duheni edhe të ishin qikqime, sepse të këmbët e kam fjallën, se mund të ngellet kështu si shenja, du t'jeni super të pastër, si ta them ndryshe, edhe pastaj mund të aplikoni, e jithin të dorashka, dhe aplikoni në trup si me qënë krem trupi. Flini gjumë dhe nesër jeni të nxirë, se nuk e jep efektin për njerë. Edhe kjo për flokët, është shumë mirë, shikoni nuk me elektrizohen flokët që unë i kam si kokashta, i kam shumë të thatë flokët, me se po presë që ti ke në Shqipëri dhe ti lyej, por Manjola dje, duke folur në telefon, më këshilloj një shampo të sajos, që është me ngjyrë, që do i ta marrë, edhe të më mbuloj këto super thinjat që kam këtu. Unë jam thinjur shumë, edhe pse kam s'kam vajtë akoma 30 vjeqe, jam të mërësisht shumë e thinjur, nuk e di pse i kam qartë mami tim. Edhe këto janë të ditës, të vazhdoj të bëj ca punë, dhe këtu marrë një lavatrice poshtë, doja të dilja, po po bje shumë shinë, nuk e di kur të vjandi, a do dalim, a do bëjmë në një gjë, po presë edhe një porosi tjetër nga posta që të ndaj me juve, edhe kështu, kam sot jam marrë vetëm një 2 mile, dhe kam në një tërsa shtërirë këtu të krevati, shtërirë të kuzhina, asë një gjë interesante s'kam bo. Edhe thonjt, mund të themi që unë nuk jam profesioniste për thonjë. Kjo djetë, duat marrë atë që furën që ti pjekë, por me kismet zotit. Të shikojmë, ndoshta ku të vi herën tjetër, se tani edhe 13 dit jam që kështu të këthejmë Shqipëri dhe nuk ja blenë, për mendimin tim të ble, edhe në Shqipëri do i këti bëj prapë thonjë, kur bi për farën, ndoshta do e marrë si set, edhe dhoma ime, që ka dalë super bukur, naturoj sa bukur ka dalë këtu, sidomos kë këndi këtu, ka dalë yllë. E të bëjnë se po presë që të bëhemi, që të marim edhe më ato je, që a quet komedino, që ta bëm aty se do dali akoma më bukur, me ndoj. Didn't think that you've fallen so deep. Didn't know that I had it in me. Pas 2 ditësh në shtëpi, që nuk e keni parë se unë s'kam filmuar, s'kam dalë fare 2 ditë rresht, sot po dalë dhe po i ki poshtë në qytetë, se do i këti marë burrit vitamina, kjo burrim të kjo vlogu vetëm i latë që ka pi. Nuk është mirë, shumë i lodhur, shumë i këputur, s'ka energji. Që këshu do i këti marë ca buste energjie që mi këshëlloja e farmacistja, edhe do i këti marë edhe ca vitamina D për djelin. Edhe andit edhe mua do i këmë do marim për vete ca vitamina D. Edhe po bje shi si gjithmonë në tu, sërse del djeli. Sa po mora ato që më duheshin, po të regoj një vrap, edhe jam ullur po pi kafen me këtë super pamjen që të regova. Mora këtë, kure kesho që një nashu që dhe tuaj më të mira farmaciste nuk vuan, i merë direkt vitaminat në kamër blinën unë, edhe i thashë, Blina, kështu s'kemi energji, jemi shumë të lodhur, nuk ka djelë këtu, dhe Blina direkt, ta mua B12-ën, edhe unë mora B12-ën, edhe D3-ën. I mora tek të mëja, ku Blina më tha që janë produkte farmaceutike, që kështu i mora pa merak fare, thashë, kështu është kure kështu që farmaceutiste, edhe këto janë kështu.
24,70€ në qofë se nuk gabohem. Janë në këtë forum. Harrovata pyesja si duhet të pim. Kjo ishte më e lirë, kurse kjo tjetra, sepse kjo kishte vetëm 200 ml B12, kurse kjo tjetra është kjo. Kjo kishte 1000 ml B12 që duhet kur nuk e energji. Kjo është kështu, kjo ishte 8€ dhe këto janë kështu. Dhe i pim unë dhe andi këto. Arrovata pyes kur duhet i pi. E u hapke dhe i bin ka poshta jo. Interesante, këto ishin 8€ e pak në qovë se nuk ka boj. Mora edhe një boj për flokët e mi. Vetëm për rënjën, si mund të shikoni këtu. Edhe këto mora, të trija këto si e pat në fatura kushtuan 18€. Ja ku mora ca e eukaliptus. Sa po erdha në shtëpi, bleva dhe eukaliptus që janë këto lule. I mora për një vazo të bardh, atë kështu rrumullaken, se kanë ngelur pa lule shumë shumë shumë. Edhe i mora të për t'i vënë në dush, se kur lahesh, me ujin këto lëshon një aromë që të zhbllokon totalisht kundët dhe kemi qenë shumë të bllokuar këto kohë, kemi qenë mirë fare. Që kështu këto do na bëjnë punë. Ishte 5€, edhe këto janë bimët që hajnë koalat. Kot për informacion, këto lloj bimë hajnë koalat. Edhe e mora poshtë në qendër, tani në qendër të Hërdes të qytetit. Tani do takoj Andin në qendër të qytetit. Andi do të hajë një doner, po i ke dhe unë të atakoj, të jemi kështu si një date, Andi do e me rrupat e punës, edhe po më thot që më thuaj kur të nisesh, që të nisesh me dhe unë dhe të takohemi të stacioni trenit, edhe po i ki tani. Po vishem një soj qyshisha me këtë trikon, po, me këtë gjaketën e shin, që e ka marrë 5€ në trek, edhe me outfitin, me jeanset, edhe me blunzen e Rioas. E ikim tashi një vrap në qëndër. Nesër më duke canë, jesh pushim që është shtun. Edhe ndoshta ikim ndër një vënd të bukur, ndër një qytet tjetër të zoti, që të vizitojmë ndër një vënd tjetër. Ta pës blina si ti pim këto, që orarësh si sa herë që shtek për vitaminat flas. Edhe kur të vijan ti në shpikë, më luj flokët. Ja ku e takuam. Ja ku jemi me burin. Edhe po i the Andi ka kalqeto sot në orën 8. Futbol. Fusbol. Edhe po i the Andi, nuk do ikësh, unë edhe një javë jam si, do më lash vetë mua. E ka në orën 8:30. Vetëm një ditë jam shkëput edhe, nuk e di, jam ka qëllë një orë gjysë, përse një orë nuk disë punuat. Si, do më lash vetë mua. Edhe nesër është në punë. Pse i këtë të theti që mund dani? Po, që duat t'i këtë një qytet tjetër. Qytetë, vetëm qytetë të ngruja. Vetëm... Ti bëj që jo t'i bëj. Jërë tani kam shtrasë tani qokë një që atë marë. Unë nuk dua asin gjë me hëngër, se kam grëm pesh. Po, ti hajde, ku do e kalësh? Të ma një dëna për Andin. Nuk do vesh dash noodles se e që kësha ngrën unë? I kemi gjithë noodles, nuk jam... Jam nej tip noodles jo në. Tip zuflaj që dhe spring mango 50% kukje. A, dhe ku i qisë dhe të ta bisë, ta qisë të ta bisë. Spring sale bisë, cu. 50% Ka i shdi unë a Gjermani, shikoni që ati Gjermanisht. Këta s'kon të t'i kuptam. Tani do t'alim për një dhe një qovë dhe ndë shumë. Kam shtrase është plot, po plot dhe premte. Kam shtrase plot është për herë, nuk është të shtunë. Një të hënë në gjesë është bosh. Po të hënë në bosh me... Ca kokra është të pjakë që dali që. Shumica e në punë. Edhe kështu, po bjeshi. Gjermania këtë mua betë ka. Asë kara gjithë ditë të pjeshtë. Kam dalu me këto gjithë ditë, ka qenë djelë, shi, djelë, po. Keni dalë dhe ju në erëse? Po, bëm të i rënë.
așa și un... Dhe tani po kthehem në shtëpi, andi ku para, sepse ka kalçetë do duhet bëj gati. Nuk e di pse erdhën, kam shtrase se vetëm ai hëngrë, unë s'hëngrë, por bleva të gjërë, atë të kam aksi. Duhet bëj kërkesë që këtë dyqan të mbyllet se la shlesht aty. Edhe tani po pres tramvajin të ikin shtëpi. Sa po erdhi dhe andi në shtëpi, edhe më pyeti ku i ke atletet, më tha mori shoh. Jo, nuk isha ashtu situata. La hapa qesën, edhe thash për shoh atletet, që më çon me foto tha, aty marr mori leje. Po. E thash po, me ja shumë buja super, më vërtet super. Ja tani se sua kam treguar. Si ja treguar super, po ja tregoj prit. Edhe edhe ku i ke atletet? E i pasu ato fmi që i veshën edhe nuk i eshin flenë gjithë natën, ma të dhe i mes me shkolla shtë dhe ersi. I ka veshur! Këto janë atletet, i kisha veshur që ti provoja ishin të reaqme, janë të Levis, shikoni sa të bukra, janë si, si Air Force, si ka jo e Nike-u të afërsisht. Shumë por shumë të reaqme. E kanë edhe këtë Levisin lëngë këtu me një logo këshu, 39-ta, fix numrim, edhe janë super, super, super të rehatshme. Dhe Levis bën 150 vjet në treg këtë muaj. Vërde? Po, 150 vjet që kur ka hedhur jeansin 501-shin më duket. A i meritoj më një part 501-shin. Se ku është, zë da ishti prezent këtë linja Levisit që bën 150 vjet, normal që ishte që ti do festosh me Levisin. Në burë se gjithi i firë burë në festolla. Se gjithi burë i firë festolla. Këto janë atletet. Nuk i mora të Levis, sepse po i shikoja të ka maxi, po i shikoja që se sa ishin të Levis i daja bërë dhe të bëja ati a dhe kërnej. Edhe e të Levis i ishiste 90 euro. Po në mora 35 euro të ka maxi. A i dyqan lelesht, por ka gjera shumë bukra. Ja edhe etiketa me Levisin, ja edhe shonja të gjitha, 39-ta, dhe ishin janë shumë shumë të raqme, edhe të bukra. Që kështu, do bëjt outfit me këto. Përveç këtyre... Në që vetë më foto, thash se... Thash, nësi ke vesh vetë, thash po me ble për mu. Sa morë këtë të zemur? Vinje! Edhe që mora tjetër këtë e ka maxi, mora këtë, se po lexoja të librin, atë atje që si jam bëjmë në titullin për qamet, me rinë se kënë të të rgoj, atë blun. Edhe thoshte Ikigai. Ikigai. Ky është libër se si në Japoni njerëzit është një fshat në Japoni dhe njerëzit jetojnë mesatarisht deri në 120 vjet. Që kështu. Imagjinoni 120 vjet. Po do të bëjë ti një dorë shajtë se rrihet vetëm. Çka kam futur aty? Kam futur në ingek? Jo. Kujtëm çava i ca IKEA çfarë? Edhe thoshte që ne njerëzit në ditët e sotshme përjetojmë shumë stres. Thoshte për këtë pjesën që se si kur kemi qenë primitiv, ka domethënë njerëz primitiv, kishim alarmin që na jepte truri kur ishim në rrezik dhe tash ky alarm ka dalë si jashtë funksionit, duke qenë se aktivizohet sa herë që ne na bie telefoni, na bie dera, ne jemi në gjendje vigjilente, edhe kjo na shkakton shumë stres. Disa mënyra thoshte që për të hequr stresin është që dushet t'i bëni më të gjata dhe të bëni masazh kokës. Përveç kësaj ka edhe veti shumë të mira për skalpin, edhe unë mora këtë. Shkoni sa e bukur është. Jo, të fokuson. E kjo, ishte 7 euro të te ka maxi, edhe është me silikon, edhe ja ku është për reatin e skalpit të tatë. Edhe është antibakterial, sepse është me silikon. Ta hap, ta shof, është na kjo, firma. 7 euro nuk e googlova në internet se sa lek ishte, kam pa edhe një të primarë, ku që ishte 5 euro, por thash po marrë këtë se mu duke dhe më kjutë për shëroz. Hape andë. Përveç kësaj, mora edhe furçën e dhëmbëve, kjo është, nuk e kam provuar furçën, po, pastën e dhëmbëve, nuk e kam provuar ndo një herë, por është një firëm që i bëhet shumë reklam në Instagram, edhe e thash, të Douglas ishte 10 euro, këtu ishte 7 euro, thash, kur thot Andi, përse jo. Ta provojmë se la kaluti na kam baruar dhe nuk kërse jemi aq shumë të kënaqur. Plus 2, shikoni sa e bukur që është.
qën edhe këtu me më. Asë njeri së njofë me më. Nga për njeri me më, asë një mami. Po mami se ka imi mami. Një këtë morëm. Nuk e që qarë unë me ka, se kishte loj e loj, kishte me dhinte, kishte loj e loj. Ja past. Si është? Shush për t'lar kokën e? Kjetë shampo dhe lanë kokën? Qa të bësh të ato? Hetë shampo këtu unë? Ma ti s'kam të zemë mora, ndi. Me shpër lëzesh me qika. Ta shi edhe andë dhe dalej kokën me këtë. Qikon njësa e bukur që është. Edhe i këndshme. Sa andë ma përdore se kur mirë që s'mon që kokën vendi. Që sa e bezisu është ku ta përdore ndi kushtitë? Nuk ka si dore jo. Edhe si përfundim të teka maksim, dhe vete këto të dyja. Për andin. Për andin, e di andin. Peti? Ni. I pet? Makaronës, vishte? Dvaj makaronës. Je mora një me pistaki, që është ky, edhe një me rosberry, që është kjo. Këtë rozën kena provu, këtë me pistaki si kena provu. Këto ishin gati edhe 4 copë ishin, s'kishte më. A si pështi për ka kap një okazion për shumë të pa imaginushëm. 4 të funit. Po. Ta këto 4 të funit, 2 i pleva unë. Dhe këto janë, këto ka, kjo ka vetëm 3 makaronës edhe është 2.7, 2.8 cent. Si, sa për të pia? Po. Ka 4 të funit. 3 herë, 3 ka, që gjithë, 100 herë i ke marrë, 100 herë. Po, 3 nuk. Po, hati 2 unë një. Po, po. Unë të hatën, për në malë së sa, aty. E, dy po të kishtë, dy po të kishtë, për të talisha një sa, ka sa me në kishtë, që i ka provu. Edhe këto. Të tëra këto kushtohet 54 euro, të të kamarë, si. Atletën, këto? Këto, dhe këto, dhe këto. Këto. Edhe ka që njërës, burri ka ardhë nga palestra. Nga futbolës që ka qëtë. Po se do me njëse dhe palestrën, se do me bëtë. Së me ndoni? Po jo, që asë si me ndoni, vetëm një kërkes ka unë dhe jush. Asë i gjotë jetë në kërkej mua. E dina do, në argjile, që e mërë se njëse të kë, unë ta marë në argjile dhe në kërkej mua. Po jo, më da përse zile në ajo 200 euro, më do vasë ishe 20 euro, ajo 200 euro. 20 euro i bëjmë vetëm veklat për takë, që myri me shien, që është 20 euro, si që problem? 20 euro nuk plus, së mene për të një mujëm, të bo, këtë jonë, të bo fushat, këtu? Belit këllit që atje më rion velia, në Gjermani të bo fushat për 20 euro, 20 euro me ndoshe se ishte në Argjilia. Për zotin a ishtë me ndoshe se ishte, pa është 200 euro. Ne kena marrë një, kena marrë, këmonë në Mostar. Në Bosnjë e Sekovinë. Në Bosnjë, në Mostar. Mostar. A morë parën si nga nga. E morë e qëtëti. Po, aty i morën, për ne morën një vogër që të marrë shumë barën, më shumë morën, shumë për qefë. Edhe kjo, tani kjo të marrë. Unë nuk e duroj do të fare aromën, po fare, kam shumë tekje, andi mund të konstatoj këndjo. Të mësosh. Si me duhet të mësoj të nërësit? Jo, të mësojmë, së të mësojmë, ti bakon dhe e për që më duhet më vete. Andaj ke për mjekrën e ka dhe tukje. A du të ta marrë një këshme silikon për mjekrë? Ah, sa herë kam gjuhet slavë, unë a do ta marrë. Jo! Po të e ka shumë për presionit. Do ta marrë. Pa pse, Rejnore, ma shtru sa së të bleva, sot vetëm aty 50 euro, jam vetëm mirat që aty. E në gjutë nuk e... A, zërë, pëse e në mashtëru. Kam dhe 50 euro i lache. O, që është benzimi, kolosal. 50 euro i lache. E dhe vitamina B? Do të rgjen, 20 euro, për lava të lishë. Për ty kam dhe. Për ju zato, për ty kam dhe për ty. Po të e pide me të. Kuese... Në e që them këshu se më ka shkuj të rikë ma bli vitaminë B se në gjatë se ku po ta mbaj i lachet ose gjërë. Jo, jasë për që ka pa ato i mora fatiki vitaminë B, ca D, nuk e di që nuk ka aty, alfabet ka. I mora më sepse nuk jam mirë. Në më dhe, jo nuk jam mirë, po nuk e di si... Po ta përdo njërë pas ta i prishë. Nëse nuk e prishë, por jo.
Edhe kështu njerëz. Është shumë i lodhur, është shumë i putur. Edhe në humor s'ka që. Nuk kemi dalë fare këtë javë. S'kemi dalë si jemi pas lehë. Pa ta i shikojnë në video në shumë. Edhe kështu njerëz, kështu se e bën shumë lang valisht dhe një bën shumë mrzitshme. Tani u dikit lan, edhe nesër, që dhe më nesër? E, dhe vitaminat pieshin, pas i hani mëngjesin, një orë e gjys pas i hani mëngjesin. Edhe andet ato shishet janë duko shumë të komplikuara, për ndaj nuk i ka pin. Fatin kishë unë, piva i kohër, një kohër piva, thjeshtë, ato shishet të kërtoja farë, si du i përdorshin, si du i përmer. Ashtë mund të duhet, mund se vëmë gjerë belaj dhe nësot që kam neshe, dhe ashtë që talos neshe, më pasaj intereson. I piva i vetë një kohër edhe kështu. Nesë që të bëjmë? Efekt dhe e. Fitome? Sakër. Po, fitome. Dozë më shumë për qëtë dhe mu. I kam të shimë. Bye! Ciao!